Nuk është era e parë, si që tha, që ka një përpjekje të Rusisë për të ripozicionuar veten e saj në hartën e sigurisë europiane dhe duke patur dy skajet, Kaliningradin dhe Krimen, si dy pika kyqe, dy shtylla kryesore të sigurisë së saj, është përpjekur që të përsos pastaj edhe brezin e sigurisë që përfshin edhe zonën e Ukrainës, që është një zonë neutrale për momentin, e pa përfshirë në NATO, por që është me potencial të mundshëm për të qenë një aleat i NATO-s, nëse jo një antar i plot, një aleat i mundshëm. Dhe e gjithë përpjekja e Rusisë sot bëhet për rikthimin e fuqisë së saj në fushën e sigurisë, por nga ana tjetër është edhe një përpjekje për të provuar unitetin e Bashkimit Evropian dhe aleatëve të perëndimor përballë sfidave të së nesërme. Kjo që shohim sot në Ukrainë dhe e gjithë përpjekja që diplomatiko-ushtarake që edhe inkursioni që bëhet në kufit e Ukrainës është një strategji që e përdor Rusia për mendimin tim për 30 vite të ardhshme për të revizatuar, siç u tha këtu, disa harta të sigurisë, në fakt janë edhe harta të interesave ruse. Precedentet e Krimes apo precedentet e tjera dhe mbajtja në një dorë e konflikteve të ngrira ku ka influencë Rusia dhe në anën tjetër dora ekonomike e shtrirë në bashkëpunim me vendet e Bashkimit Evropian janë dy mekanizma që Rusia i përdor në rikthimin, në përpjekjet e saj për të rikthyer si fuqi dhe si superfuqi. Por për partnerët perëndimor Rusia është thjesht një fuqi e madhe europiane dhe nuk mund të jetë një fuqi botërore. Pra në përpjekjet për leadership global Rusia është ende i larg objektivit pavarësisht përpjekjeve të saj. Ajo që duket tani tërheqja e trupave ruse nga kufiri, e kam thënë edhe në disa televizionet të tjera, mund të tërhiqet 1 km, mund të tërhiqet 500 m, mund të tërhiqet 10 km. Pra çështja e tërheqjes është një çështje diskutueshme dhe këtu kemi ekspertë që mund ta diskutoj. Por në këtë vështrimin diplomatik, tërheqja në vetvete është një hapësirë dhe një frymëmarrje për të vijuar dialogun. Rusia ka kërkuar që të përdorë mekanizmin e OSBE-s, organizatën OSBE-n, për të kërkuar nga Shtetet e Bashkuara dhe nga vendet anëtare të NATO-s që të bëjë një deklaratë që përfundimisht nuk do të ketë një anëtarësim të Ukrainës, gjë e cila nuk do të ndodhë, pavarësisht përpjekjeve. Ajo çfarë kanë ofruar Shtetet e Bashkuara dhe NATO është që në çdo pozicionim të sistemit të raketor, të mbrojtjes raketore apo të vendosjes së raketave, të ketë një transparencë, pra kjo të shoqërohet nga një transparencë dhe kjo është maksimumi që mund të ofrojë Aleanca Atlantike. Pjesa tjetër pasaj e interesave është një çështje që lidhet drejt për drejt me qëllimet gjeostrategjike të Rusisë që nuk përputhen absolutisht me konceptin perëndimor të sigurisë në rajon, por edhe me zhvillimin ekonomik dhe me zhvillimin e demokracisë në këto vende. Përpjekja ruse dhe gjeostrategjia ruse për të rikthyer në oborrin e saj të gjithë ish antarët e dikurshëm të Bashkimit Sovjetik është një përpjekje strategjike që është bërë e njohur tashmë, nuk është një sekret për të thënë, nuk ka asgjë sekrete, është bërë e qartë madje edhe ndërhyrja në Krime ose marrja e Krimes nga brenda me një kombinim ushtarak të brendshëm ishte e tillë që shtrirja e kontrollit rus në detin e zi, të ishte më e madhe. Pra po të shofësh Krimen, nga pika e fundit e Krimes, duket se sa kontroll ka Rusia në detin e zi, në krahasim atë që ka patur. Duke u pajtuar me atë që tha zoti Starova, ne duhet të nxjerrim disa leksione tashmë, edhe pse ky serial ndoshta mund të vijoj me zhvillime të tjera, asun nuk besoj që të ketë një luftë frontale, sepse nga lufta frontale pikëse pari humbet ai që do ta startoj Rusia, por që Ukraina është një test prove për stabilitetin e saj të brendshëm është më shumë se sa kur, për shkak se edhe struktura politike e brendshme në Kiev dhe në qytete të tjera, por edhe në zonat ku ka ndikim të separatizmit edhe sidomos në vijim të marrëveshjes së Minsk 1-2, këtyre rajoneve ju është dhënë një fuqi vetë qeverisë shumë e madhe dhe de facto ato nuk janë më
janë brenda hartës së Ukrainës, por de facto navigojnë dhe frekuentojnë me interesat rusë.